Shqiptas një Kosovë. Shqiptar Kosovë, që një dokument, ati ojtë, ti më nëshë me ndërruhe. Shqiptar Kosovë, që trunë. Lividun e koni të shpërgros, tash. Leci, leci, leci. Apo të më nëndirë pasoshin, Shqiptar Kosovë, shkru në mundë. Faruk, a bën? Në pasosh? Jo, Shqiptar shkru heq. Vesh Kosovë, vesh Kosovë. Po të ngatë. Po hoq, po unë që... Hoq, po unë që kam dy në shtetësi edhe Shqiptar dhe Kosovar. Qysh me thonë ty? Nese. Nese, atë më stovë... Ndrec. Leci, po. Për conën që me thonë, do t'ishte shembulli më i mirë se si do të funksionën të një komtare, si do mëse për bashkët, sepse me eksperiencën e përvojën që ka kalu në për klube, besoj që do të marrë, do këshin marrë mësim shumë federata si të funksionën të një federat. Ndërsa sa i përket Hoxhës edhe Farukut që tha, shka jo me pasësh e jo me letën jeftim, një barcelet të vogël Hoxhë me këthi pak, shko një i podivës në Shqipëri, edhe për esit një kafe, vjen kamarirë e pin kafe në shpejt, dhe të kamarirë të lutën bima fakturën. Edhe ja qënë kamarirë, po kënë ndërkosht duke bisedu me dikon telefon, nuk e shef që ja ka pru fakturën. I thot kamarirë fakturën, edhe i thot, ta sola, ta sola. E këshirë thot, e sole po e mori aroma, se ja kërqu e ra. Ta ndëgjojnë pak edhe yllin për këtë dëbatë. Me Farukun u impresionova, edhe po menaj që kena mi da rolet. Ky analist politik, unë e analist sportiv. Bizgoj ka mirë. Faruk, a i goti me inë politik? Dhe pas kam pas mi më gnasht të bote bërë. Ja, Yli, a... A, unë shtë pi analist sportiv. Yli, a plasim dhe pat plus. Kërkoj fole që ina. Kërkoj fole që ina drejtë. Yli, a është i gashëm për dhe pat plus, Faruk? Ja, ja, ja. Qërë, unë e veç menoj që... Që ashtu pa të marë hovë, kjo farë përkrahja ndaj komtarës në kohën kur Kosova se kishte federatën e pranume në UEFA, që menoj që ka qenë edhe qaj shtyc që Kosova të pranohet në UEFA. Tash, na nuk duhet me qenë kokëfort, na duhet me pas qëllime tonë, asë i kam qëllime duhet me shty, me drejtun qa drejtim, me shku sa ma shpet që mundemi të jarim ato, edhe mos me gjujt vetën në komën procesës si për me... me sa ka tu vetë në rrugës, po më mundu të betë punu dykon të shpejt që me i kryu rezultatet. I dim cilat e jonë ambicjet, ta ambicjet s'po mujnë mi realizu, s'po mujnë do bura ma të dajë se lanë studio këtu. Me i bozë kanë mujtë edhe do për para. Shpresoj që do të mund të vitalizohemi atë shpejt, si kom, që të jarim ato suksese, atë aspiratën e Hoxhës të alojmë që ashtar në të armën të kemi një komtare të fort, për bashkë. Se jo. Unë e si jam personë. Se jo, se jë mbylla drejtore. Unë e di qa vjetë. Unë e vetë qa ashtë dhe qa u shkumi me të kalëtu. Qa vjetës di. A mund të apysë për këta që jenë në sunë nuk mund. Unë nuk jem ekspert i futbolit. Unë e në qytë. E ke për tjetë futbolit në shumë? Po për tjetë gjithë, po nuk jem është profesori Birbjën. Është mund vjenë kesh me fjurë para juve, Farukun. Opinionin tënë, se gjithë. Nuk kam në traditën time që të aludojnë në dikën, apo anë e dhe, pra ta si mojnë me në vitet të të dhjeta, Faruk. Vitet të dhjeta. Në kapos që kanë valvite dhe flamujtë ishë Jugoslavisa, kapos. Nuk e di se mojnë me asë... Du dhinë që du letra. U konë të lu me lësit. Ja, nuk konë zi. Na nuk mundu me në rrë për ditë, herë për valiviti këta, herë atë, kurse ki që ndryshmëri të ndënë.